Miq të Prizmës. Në Shkodër ka 2 ditë që u zhvillua ke Kinema Republika një dëgjesë, kështu i quajnë, të komisionit të përfundimit të reformës territoriale administrative. Kanë bërë një në 2014 dhe sigurisht nuk kanë përfunduar asgjë dhe për këtë jam i bindur. Duan ta bëjnë tani sepse sigurisht ja kërkon edhe Evropa, jo se kanë shumë nevojë për të. Sidomos në konceptet e një disproporcionit të jashtëzakonshëm që ka midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, pavarësisht agresivitetit, sulmit, nyrjes që i bën vendit edhe molotovëve që përdor Sali Berisha për të diskredituar demek pushtetin, por në fakt diskrediton sigurisht Shqipërinë. Duan ta bëjnë sepse e kanë si kusht. Në të vërtetë, shumë elemente janë bërë ashtu siç ja ka marrë mendja, bie fjala, Edi Ramës. Por tash që niset që ta bëjnë bashkë, sigurisht shpeshherë janë bërë bashkë për të bërë sidomos kode zgjedhore dhe pakte të tilla, të cilat nuk është se kanë çuar në një të mirë, por janë bërë për të vijuar shtetin, vijuar punën, për të bërë element të përbashkimit kur ka nevojë për 84 vota, kur ka nevojë për 90 vota, 94 vota, vota. Sa. Tash po studioja, jam një nga studiuesit më të mirë të kohës para monarkisë, shtetit shqiptar dhe sidomos monarkisë. Edhe sot kam bërë një editim, botim për mbi organizimin territorial dhe reformën asaj kohe që sigurisht monarkia, Zogu vet, bënin. Ai donte ta çonte në një nivel shumë më të lartë dhe e çoi në nivel në kontroll të plotë të territorit. Sigurisht kishte një trashëgimi e cila nuk mund të përshtatej, që ishte trashëgimia e vilajeteve dhe njëkohësisht pastaj një trashëgimi e kohës vidit e qeverive të fillimit të shtetit shqiptar, të cilët sigurisht nuk kishin kontroll për mbi territorin dhe nuk e shoqëronin territorin me instrumente ligjor si prefekturat, qarqet ose po themi rrethet ose bashkitë, komunat e tjera e tjera, të cilët pastaj duhet kishin edhe ligjin në zbatim për të bërë dhe uniformitetin e një kontrolli territorial dhe autoritetit të shtetit. Duke filluar nga 1927 dhe 1928, gjatë gjithë periudhës kohës deri në 1940, me hyrjen e fashizmit, territori u kontrollua në fakt në sajë të prefekturave dhe bashkive. Plus edhe disa komuna, ishin disa sasi të tilla, të cilat përcaktonin, po fuqia e madhe ishte e prefekturave, normalisht pushteti atëhershëm nuk ishte një pushtet demokratik, ishte autokratik, po nuk ishte diktaturë. Nuk ishte tirani. Normalisht që kishte një lloj pluralizmi, nuk vendoseshin, edhe nuk zgjidheshin kryetarët e bashkive, ndarja territoriale ishte shumë e saktë, shumë e saktë. Dhe sigurisht forcën e madhe e kishte prefekti, kryetari i bashkisë i vendosur me dekret mbretëror dhe këshillat zgjidheshin nga populli që preferohesh sigurisht ata që ishin pro monarkisë edhe pro monarkisë, po themi, por që kishte edhe opozitë, sigurisht që kishte opozitë, gjithmonë ka pasur opozitë dhe shpesh herë nga opozita merreshin njerëzit edhe për të bërë edhe ministra, njerëz që do bënin edhe kryetar këshillash ose njerëz që nganjëherë kanë bërë edhe kryetarin e bashkisë, e ka emëruar Zogu, edhe duke qenë kundërshtar politik, po themi. Por nuk dua të flas për atë periudhë sepse ajo i takon shkrimit dhe aty i kam sqaruar gjërat. Dua të them për kohën e sotme, çfarë pritet prej reformës sot. Realisht unë nuk pres asgjë. Nuk pres asgjë. Dhe pse? Ja po e shpjegoj unë, sepse që në ndarjen territoriale është e paragjykuar dhe kriminale. Sali Berisha Shqipërinë do ta ndajë për interesa të tija personale, të partisë tij personale, dhe kjo do të ishte rrezik i madh që Partia Socialiste të merresh me këtë punë. Në disa lloj mënyrash, edhe kush janë këto mënyra? E para, ndarja religjionare. Sali Berisha e di që është një pjesë e madhe e komunitetit katolik, sidomos rural, dhe bashkohet edhe krahinarizmi dhe folklorizmi, që voton Partinë Demokratike sepse e konsiderojnë veten antikomunist. Dhe duke e konsideru veten antikomunist, sigurisht Partia Komuniste ka vrarë priftëri dhe i ka persekutuar, ka prishur kisha, dhe ata janë armiq të përjetshëm, si me PPSH-n e dikurshme, ashtu edhe me PS-n e sotme. Duke harruar që PPSH-n e djeshme e përfaqëson në mënyrë kriminale të shëmtuar Sali Berisha. Por Sali Berisha parimin e parë të ndarjes territoriale ka krahinarizmin, folklorizmin dhe religjionarizmin. Të ndash në bashki të vogla, cop cop, Sali Berisha do të bëjë mbi 100 e sa bashki. Pra, tendenca është për të bërë 120 bashki. Imagjinoni, të gjitha pastaj edhe do kenë edhe fondet e tyre, do të kenë edhe zyrtarët e tyre dhe kryetarët e tyre. Edhe disi ndahen bashkitë, bashkitë ndahen ku shikohet. Në këtë pikë zotëruse nga sondazhet Partia Demokratike dhe ajo do të ndahet veçmas si bashki. Këtu çfarë kemi? Këtu kemi banor katolik, të cilët votojnë, që ka dhe katolik që nuk votojnë në partinë e Sali Komunist Berishës. Jo, është një pjesë e katolikëve që nuk e votojnë. Por ai di ato që votojnë. Ata që frymëzohen shumë nga Jozefina Topalli, nga vetë Sali Berisha, stërgjyshi i cilit ka vrarë priftin, dhe nga ky Gjekmarkaj, nga Gjin Gjoni, nga i Arian Pre, dhe shumë elementë të tjerë që frymëzohen nga këta njerëz, a kupton? Njerëz të demokracisë këta, njerëz të kristian demokracisë. Këta janë gjithë kristian demokrat apo social kristian, diçka të tillë do të jenë këta tipat. Dhe prandaj gjindet edhe terreni. Kush është terreni? X. Dukagjini për shembull do ta ndajë në tre bashki. Velipojën në dy bashki, edhe do t'i marri Partia Demokratike sepse do përcaktojnë zonat ku votohet Sali Berisha dhe partia e tij. Po jo vetëm kjo, pastaj Mirdita, pastaj edhe disa qarqe të tjera të cilët kanë zonat e tyre të komunitetit fantastik katolik në Shqipëri. Pastaj do fillojë krahinarizmi. Aty ku zbulohet që cila krahinë është e apasionuar, e frymëzuar nga parimet e Sali Berishës edhe të. Plus pastaj do veprohet edhe në coptimin e pamundësinë, ku shikojnë gjysmën e socialistave këtej dhe gjysmën e demokratëve, për ta ndarë dhe për të gjetur cila gjysmë dominon ndaj tjetrës. Aty do përcaktojë Partia Demokratike një bashki. Më kuptoni? Është një e gjitha, do të shohin. Ku ka dominancë Partia Demokratike, do ndahet veçmas, do i bihet kalem, si zakonisht, s'bën zgjuarsia e atij Bylykbashit dhe Sali Berishës, bashkë me këtyre frymëzuesave të tjerë të ndarjes. Lucianon e ka çu atje për të dukur më i bukuri, më i miri, profesori. Të tjerët e bëjnë punën në të. Dhe për të ndarë një zonë e cila voton Sali Berishën, për të nxjerrë aty, sepse ai e ka të sigurt që humb, po do që të marri numër sasi bashkisë. Duke i coptuar të vogla, ka mundësi që të marri bashki. Duke u mbledhur shumë, ai nuk merr asnjë bashki. Po absolutisht asnjë. Dhe kjo lloj ndarje. Pastaj edhe folklorizmi. Do gjej ku ka folklorizëm më tepër, ku ka injorancë më tepër edhe si të them tash, element të cilët përbëjnë demencë të jashtëzakonshme demokratike dhe filozofike, për ta ndarë veçmas, dhe aty do bëhet lufta midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike dhe shanset për ta fituar atë pjesë të folklorizmit i ka Partia Demokratike. Ajo është përfaqësuesja numër 1 e tyre dhe sa më pak folklorizëm, prandaj është rrudhur Partia Demokratike se ka filluar të largohet folklorizmi në politikën shqiptare, sigurisht nuk e votojnë më. Pra, ndarja territoriale është kryesorja dhe ndarjen territoriale Sali Berisha dhe Partia Demokratike e tij, kuptohet, e ka kriminale. Atëherë për çfarë duhet të merret vesh Partia Socialiste me të? Mbase socialistët bëjnë sikur merren vesh, bëjnë demokracinë, më thanë, ja, ne po bisedojmë, ja ku jemi. Tjetër gjë do të bëjnë më vonë. Por, duke qenë i drejtpërdrejtë, unë them që shiko, në marrëveshje me Sali Berishën për krimin e fundit elektoral që mund të bëjnë, për shembull ndarjen territoriale, sepse ajo administrative pastaj ka muhabete të tjera, aty mbase edhe mund të tolerohet diçka. Po ndarja territoriale, shiko, kryesoren Sali Berisha ka ndarjen territoriale. Ju thot këtyre që shko se keni çuar, sidomos në Shkodër, keni çuar për shembull arsimin Lezhë, këto janë marrëzitë e Edi Ramës, kuptohet, merr hiqja Shkodrës, e ka parë që është mërzitur aty duke nuk e di, duke bërë gjithfarë marrëzirash, e çojnë Lezhë ose nuk e di ujërat ato kombinimin e kontrollin për mi ujërat apo mi kanalizimet, e që çojnë Lezhë ato. Për shembull ato arkivën i çojnë Mirdit. Ka marrëzira që sigurisht i bën me një dorë me një firmë, si më thënë, Edi Rama e ka natyrë njerëzore atë. Mbase e bënte atëherë kur nuk ishte në dorë këtu Shkodrën. Kur e mori Shkodrën, mbase tash i duhet që t'i kthejë edhe një herë tjetër, po është tipike e tij. Këto nuk janë një problem i madh. Këto edhe mund të rregullohen kollaj. Ndarja territoriale mbetet. Dhe ndarja territoriale e bërë për krajinarizëm, folklorizëm, religionarizëm dhe krijim të komunave të cilat votojnë në mënyrë a priori studiuara që do të votojnë Partinë Demokratike të Sali Berishës, është kriminale. Është kriminale se nuk përfaqëson zhvillim, nuk përfaqëson ide politike vertikale, përkundazi një horizontalitet barkas, dhe për ma tepër nuk përfaqëson të vërtetën. Atë që duhet pa tjetër të bësh, që të administrohen. Të administrohen njerëzit, të administrohet territori, të kontrollohet territori. Sali Berisha do të kontrollojë territorin si diku Lazaratin. Ai do krijoj komuna lazaratiste, komunat cilat janë kthehen në bankat të Sali Berishës. Sigurisht, ky është qëllimi. Ja shpjegova edhe një herë. Ti ndajmë aty ku votojnë, do t'i gjejmë. Sigurisht, edhe me religionalizëm, pa tjetër, duhet, e din, pjesën më të madhe të votave të katolikëve i merr Sali Berisha. Pjesën e madhe të folklorikëve, jo të gjithëve, sigurisht, i tenton për t'i marrë, prandaj duhet t'i ndaj nga socialistët Sali Berisha, e ndan territorin. Kjo është zonë që më voton mua, këtë e dua bashki. Dhe në qoftë se Partia Socialiste do t'i bjerë dakord Sali Berishës për këtë punë, sepse e di që prap fiton, nuk bën një punë të ndershme. Përkundrazi i bën një të keqe të madhe Shqipërisë. E coptojnë Shqipërinë me religionarizëm, me fe, me folklorizëm dhe me krahinarizëm. E coptojnë Shqipërinë në mënyrë tragjike. Për mu kjo lloj reforme, po t'ja pranojnë këtë gjë Sali Berishës, shpresoj jo, është një nga demencat më të mëdha pastaj të vetë Partisë Socialiste, majorancës sotme. Dhe nuk është më demencë, por është një veprim i keq, i shëmtuar. Shqipëria duhet të ketë më pak bashki, shumë më pak bashki. Qarqet për mua ekzistojnë kot, të ketë prefektura të forta, nuk mund të ketë prefekt të një dobësie të tillë politike dhe sigurisht zyrtare. Prefektët duhet të ngjajnë të dikurshmes, prefektëve të kohës monarkisë. Për këtë jam më se i bindur. Ata duhet të kenë autoritet të patundur të forcat e policisë, por këtu nuk lejohet, është akoma më central puna. Atëherë ishte central, sigurisht ishte e centralizuar, por sigurisht funksiononte. Sot është centralizuar, nuk funksionon. Prefekti nuk ka asnjë forcë, merret vetëm me emergjenca civile, me asgjë tjetër. Në fakt duhet merret edhe duhet të ketë peshë të jashtëzakonshme, duhet dridhet kur shkoj prefekti. Jo ta trajtojnë si një rudiment, e sidomos qarqet pastaj që janë rudimentare fare. Këtu është i gjithë problemi. Po këtë nuk po e los sepse e keqja e madhe që po kërkohet sot është ndarja kriminale që kërkon Sali Berisha t'i bëj Shqipërisë. Ta ndaj përfundimisht siç ka pasur qëllim ta përçajë, ta ndaj, ashtu do ta përçaj krajinarisht, do ta përçaj në folklorik dhe jo folklorik, votat e tyre i do ai, ka shpresë që gjithë Shqipëria të jetë në shumicë folklorike. Dhe sigurisht pastaj krajnarizmi edhe religjioni janë dy gjëra që ai do që t'i përçaj patjetër. Mundësisht i vejë në luftë kundra njëri tjetrit. Dakord, miqtë e mi?